javë me të veçlit e Gjakovës po vazhdojmë në lokacionin numër 9 të institucionit parashkollor Ganimet e Tërbeshi në Rezin. Dera si në të gjitha objektet hapet në ora 6:30 për t'i mirëpritur fëmijët. Përshëndetje dhe mirë se po takohemi në emisionin të veçlit e Gjakovës. E premta na bashkoi sërish në institucionin parashkollor Ganimet e Tërbeshi për të parë më nga afër se çfarë ndodh në një ditë në këtë institucion në 13 lokacionet e tij. Sot ne gjendemi në lokacionin në Rezin. E jani bashkë me ne. Si në çdo objekt tjetër, rol të veçantë edhe në këtë lokacion luan përgjegjësja e cila në bazë ditore, në bashkëpunim me edukatorët, menaxhon punën e përditshme. Intervistë do të zhvillojmë me përgjegjësen e lokacionit këtu në Rezin, Berlinda Shehu. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë jam Berlinda Shehu, jam edukatore. Për momentin kryej detyrën e përgjegjëses në lokacionin në Rezin. Si qëndroni me numrin e klasave dhe me numrin e fëmijëve këtu në këtë lokacion? Në këtë objekt kemi 7 klasa, do të thonë vijojnë fëmijët prej grup moshës 0-9 deri në moshën 5 vjeçare, 2 grupe i kemi me grupet 0-9 deri në 2, 2 grupe i kemi prej 2 deri në 3, 2 grupe i kemi 3 deri në 4 dhe një grup 4 deri në 5 vjeç. Kemi 14 edukatore, secila klasë me nga 2 edukatore dhe një asistente për fëmijë me nevoja të veçanta. Po kur jemi tek bashkëpunimi me prindër, si e shihni ju këtë pjesë? Trekën që i bashkëpunimit prindër, edukatora dhe fëmijë është një ndër shtyllat kryesore të përvojtjes së procesit të edukimit. Kemi një bashkëpunim shumë të mirë fillt me prindërit, na mbështesin për çdo gjë që kërkohet, sidomos kur ata punojnë për të mirën e fëmijëve të tyre në bashkëpunim me ne. Shumë faleminderit për intervistën, ishte kënaqësi. Faleminderit edhe nga ju. Kënaqësi edhe për ne. Edhe në këtë lokacion, edukatorët kujdesen për grup moshat nga 9 muajsh deri në 5 vjeç, duke u munduar që në çdo ditë të punës, në bazë të plan programit, të zhvillojnë aktivitete të shumta me fëmijët. Për shkak të numrit të madh të fëmijëve, në këtë lokacion ka më shumë se një grup moshe të caktuar. Grup moshat 9 muajsh deri në 2 vjeç zhvillojnë aktivitete të lira me edukatorët e tyre, bashkë me lojrat e shumta. Çdo ditë aktivitete të veçanta e me shumë kujdes përgatiten për fëmijët e grup moshës 2 deri në 3 vjeç, të cilat zhvillohen me ndihmën e edukatorëve. Ashtu me lojrat e tyre të ulur pranë njëri tjetrit, luajnë edhe grupi tjetër i moshës 2 deri në 3 vjeç.
tani zbresin një kat më poshtë për të vazhduar me grupet e tjera të fëmijëve. Pra njëri tjetrit, me lojrat para, fëmijët e grup moshës 3 deri në 4 vjeç, duken të lumtur teksa zhvillojnë aktivitetet e tyre të përditshme. Përpos aktiviteteve, fëmijët nuk harrojnë edhe poezitë e këngët e ndryshme t'i këndojnë, të cilat me edukatorët e tyre i mësojnë e i ushtrojnë çdo ditë. Që nga Pas pushimit të drekos, i cili bëhet në dhoma të veçanta në klasat e këtij institucioni, fëmijët në të gjitha lokacionet e institucionit parashkollor Ganimet e Tërbeshi, duke ecur ngadalë e në radhë, pos mëngjesit dhe drekos që çdo ditë shërbehen në orare të caktuara, shkojnë për të konsumuar edhe zamrën, shujt për ta përmbyllur ditën, e cila përgatitet me shumë kujdes në kuzhinë.
Grup moshat 4 deri në 5 vjeç me aktivitete të shumta kalojnë ditën e tyre në çerdhe, bashkë me ndihmën e edukatorëve të cilat kujdesen për mbarvajtjen e procesit. Një tjetër intervistë do ta zhvillojmë edhe me edukatoren e këtij institucioni, Anda Mala. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit shumë që na keni mirëpritur këtu në klasën tuaj në mesin e fëmijëve. Faleminderit edhe për ju që keni ardhur, me na po si zhvillojmë një ditën në kopsht. Shumë faleminderit. Atëherë me cilën grup mosh punoni ju? Unë punoj me grup moshën 4-5. Zhvillojmë aktivitete të ndryshme gjatë çdo ditëve. Fëmijët ndihen shumë mirë me aktivitetet që i zhvillojmë, shfaqin kreativitetin e tyre, ne mundohemi që nëpërmjet lojës, arteve, fëmijët më zhvillu emocionalisht dhe socialisht pra me fëmijë. Si qëndron bashkëpunimi me prindër, si e keni këtë pjesë? Me prindër kemi një bashkëpunim shumë të mirë, na përkrojnë çdo herë që ne kemi nevojë për ta, ata janë në gatishmëri çdo herë me ofru ndihmën e tyre për gjithçka. Shumë faleminderit për intervistën, ishte kënaqësi. Faleminderit edhe për ju. Këngët e vjershat janë çdo herë të pranishme tek fëmijët. Fruta, perime, të gjalla të zime, perime dhe fruta, të forta të buta. Fruta, perime, të gjalla të zime, perime dhe fruta, të forta të buta. Fruta, perime, të gjalla të zime, perime dhe fruta, të forta të buta. Disa prindër, fëmijët e tyre i marrin në ora 12, ndërkaq tërheqja për fëmijët e tjerë fillon nga ora 14, pas pushimit të drekës dhe zamrës. Dhe ja ku i erdhi fundi edhe emisionit të sotëm. Ishim këtu në lokacionin në Rezin dhe pam se çfarë aktualisht zhvillohet gjatë një dite në institucionin parashkollor Ganimet e Turbeshi. Për ndihmën në realizimin e këtij emisioni, falenderojmë Berton Kids, Kopshti Agu, Kopshti Zgjimi, Kopshti Bleta, Libraria Nobeli, Fabrika Aulona, Pemshicit e Curi, Academic School, Qendra e Kurseve Mosimore dhe Leka Farmasi. Deri në takimin ton të radhës të premtun tjetër ora 17:30, mirëmbëjtje. Tashmë ora shënon 16:30 dhe pasi edukatorët janë përkujdesur që çdo fëmijë të pranohet nga prindja apo kujdestari i tyre, dera mbyllet për të vazhduar me punën e tyre ditën që vjen.